Sali Berisha sfidon edhe një herë Ramon për të zhvilluar me të një debat publik. Ai shprehet se kryeministri nuk lejon as kandidatët e tij për bashki të përballen me ata të koalicionit Bashk Fitoj. Unë do i rrjeshtoj atij, jo vetëm vjedhjet me firmat e tij paf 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 e fap fap fap, por dhe me familjarët e tij në tendera. Edhe ai le të gjejë një të vetëm po të doj. Kryetari historik i Demokratëve thotë se Rama e urren fjalën e lirë dhe për këtë arsye po tenton të godas bizneset e Irfan Hysembelliut. Për të falimentuar mediat e tij, Berisha thotë se fatura që qeveria do të marrë nga arbitrazhi ndërkombëtar për çështjet e Hysembelliut Group do të jetë shumë e kripur. Ka hedhë nerë pronat e pronarit të News 24, akte të cilat duke kryer kur njëri normal. I kryer një njëri i cili nuk toleron dot fjalën e lirë. Hedhja nerë pronave ka një synim, falimentimin e tij. Një grup i mediatik ka me të mëdhejt në vend. Pra, shuma do të jetë shumë e madhe. Unë llogaritja e ekonomisëve ishte 1.6 miliard, po mund të shkojë edhe më shumë. Ish-kryeministri shtoi se deklarata e Ramës se qeveria s'do bashkëpunojë me bashkinë që do të fitohen nga koalicioni Bashk Fitojmë është antikushtetuese dhe cënon të drejtën e qytetarëve për zgjedhje të lira.